Antari kryesisë PDK-s Njerazi dhe nënkryetari i Kuvendit Kosovës Enver Hoxhaj ka folur për situatën në veri të Kosovës dhe çështjen e asociacionit komunave me shumicë serbe. Ai është shprehur se kryeministri Kurti në këto 3 vite të qeverisjes ka luftuar komplet në vit të kundër të trendeve ndërkombëtar, si dhe ndryshimeve gjeopolitike, duke e përdorur veriun e Kosovës, siç tha ai, si platformë për të konsoliduar pushtetin e tij. Me luftën në Ukrainë, me luftën në Gaza, me një luftë të mundshme në Taiwan dhe me rrezikun e shpërbërjes së rendit ndërkombëtar, Albin Kurti ka luftuar komplet në vit të kundër të trendeve ndërkombëtar dhe të ndryshimeve gjeopolitike, me qëllim për të konsoliduar sa më shumë pushtetin e tij të brendshëm, duke e përdorur veriun e Kosovës si platformë bashkë me presidentin serb Aleksandar Vučić, deklaroi Hoxhaj dhe theksoi se PDK-ja asnjëherë nuk e ka përdorur situatën në veri të vendit për populizëm politik. Ne kemi vepruar në raport me veriun e Kosovës duke shpërbërë strukturat paralele, duke luftuar krimin dhe krimin e organizuar, duke bërë çdo gjë që ta mbyllim shtet ndërtimin e Kosovës në veri të vendit, duke integruar komunitetin serb. Ne asnjëherë nuk e kemi përdorur situatën e veriut të Kosovës për populizëm politik. Kjo se çfarë po ndodh në veri të vendit nuk është në përputhje me interesin nacional të shtetit të Kosovës, potencoi Enver Hoxhaj.